Një shtet 2 milionësh. Një vend ku më shkrit dhe frymarrja e saj, varen nga rinia. Një shtet ku 46% e popullatës është nën moshën 19 vjeçare. Mes qindra problemeve në të cilat po kalon Kosova, si një shoqëri në tranzicion, do të jenë këta të rinj, promotor të zhvillimit të vendit. Vendime dhe vota e tyre për një jetë më të mirë do të jenë vendimtare sot dhe në të ardhmen. S'kam qenë me dojtë, se mjë e një jetë. Në vitin 2008, nisi një projekt i madh mes KIPRED, Departamentit e Shtetit të Shteteve të Bashkuara dhe Universitetit të Arizonës. U quajt Votuesit e së Ardhmes të Kosovës. Imaginoni, më shumë se 22.000 fëmijë të Kosovës të cilët brenda 5 viteve për mes këti projekti. Një përkushtim i madhë tyre për një zë më të dëgjuar të këtë gjithë. Votuesit e së Ardhmes si projekt ka fillu në vitin 2008 me idenë që me i eduku gjeneratat e reja për rëndësinë e zgjedhjeve dhe rëndësinë e vendimarjes. Ideja si fillim për projekt u marrë prej Kostarikës, ku në Kostarikë për herë të parë i kanë eduku të rritë për zgjedhje dhe ku në fakt ka pas shumë sukses, se të rritë janë eduku edhe kanë fillu me dalë në zgjedhje dhe me rritë numrin e votuzve. E njëjta ide u apliku edhe në Kosovë për mes projektit Votuesit e së Ardhmes, ku në dy komuna, në komunën e Prishtinës dhe Gjilanit, në gjitha shkollat fillore dhe të mesme, e kemi aplikut njëjtën ide ku i kemi eduku gjeneratat e reja për rëndësinë e zgjedhjeve dhe pas ligjëratave që ata i kanë marrë prej mësimdhënësve të edukatës shtetare, mësimdhënësit kanë pas mundësi me dalë me votu në zgjedhje të simuluara, njëjtë si zgjedhjet zyrtare të organizuar nga Komisioni Qendror Zgjedhor, mirë po me qëllim që mi marë edhe prindërit e tyre me vetin ato qendrat votimit në mënyrë që merit numrin e votuzve edhe të rriturit. Ende jo legal për të votuar, por askush nuk po indalonte që ta provojnë veten para kutisë së votimit. Për pak kohë ata do të jenë votuesit e së Ardhmes. Ata kanë qenë shumë të lumtur që atyre i ka ardhur kjo mundësi me votu edhe të fakt që janë para pregadit që kur t'i mbushin 18 vjeç me ditë çka ata i prat kur shkojnë me një qendër të votimit. Projekti kishte nisur së pari në shkollat fillore dhe të mesme të dy komunave multilinguistike, si ajo e komunës e Prishtinës me 19 shkolla dhe Gjilanit me 24 shkolla. Projekti jo që i ka mësuar nxënësit rreth demokracisë dhe vlerave evropiane, por edhe mësimdhënësit e edukatës qytetare. Në simulimin e zgjedhjeve të para kanë qenë 14.000 nxënës të cilët kanë qenë përfshim në projekt, edhe në zgjedhjet të dytë, në simulimin e zgjedhjeve të dyta, numri i nxënësve u rrit, ku ka ardhe në 19.000 nxënës të cilët kanë votuar. Mirë po edukimin që e kanë marë nxënës pe klasës 6 deri në klasën e 9, shkolla fillore dhe të mesme prej 10-ës deri në 12-ës, klasën e 12 apo 13-ën, ka qenë rrëth 42.000 nxënës që i kanë marë këto ligjërata. Me zgjedhje nuk përfundoi gjithë projekti. Nisi një fazë e re e projektit, Votuesit e së Ardhmes. E ajo ishte formimi i këshillave rinorë në 10 komunat e Kosovës. Prishtin, Gjilan, Pej, Mitrovic, Gjakov, Prizren, Ferizaj, Graçanis, Partesh dhe Klokot. E cëllës shkollë janë zgjedhë nga 3 zëns. Në disa shkolla drejtorat kanë qenë ata që i kanë përzgjedhë zëns prej kryesisë të shkollave. Në disa shkolla kanë qenë zënsit vetë që i kanë përzgjedhë zënsit.
prej se cilë shkollë kanë qenë pjesëmarrës nga trendzëns, të cilët pastaj me takimet regullta I kanë formu këshillat rinore komunale në se cilën komun, edhe prej në se cilën këshillë rinore komunal është votu për ekzekutivin e këtyre këshillave rinore komunale, ku janë përzgjedhë edhe kryetari, nën kryetari, sekretari, arkatari I këtyre këshillave rinore komunale. Ekzekutivi I këtyre këshillave ka pas për detyrë në fakt kanë qenë ata të cilat I kanë udhëheq këto takime që jo mbajtë se cilën komunë. Nxënësit kanë pasur për detyrë të debatojnë rreth çështjeve që I prekupojnë ata në komunat e tyre. Pas votimeve, se cili këshill rinor I komunës së caktuar ka filluar përpilimin e rezolutave. Problemet e tyre ishin të shumta, se cili ballafaqohet me një problem specifik që duhet debatuar. Sot kena ardhur kon para përgatitje për takimin e javës sashme, ku kena me pas takimin parlamentin e Kosovës, ku kanë më shqirtu këtë rezolutat që ne kena bërë se cilën komunë. Komunën të ne kena bërë rezolutën për infrastrukturë shkollore për cilësin për aktivitete jashtëmësimore. Unë kam qenë grupin e infrastrukturës shkollore. Unë po pres me gjithë qef se ky projekt më ka ndihmu që në tarmë më ka një votus jashtëm dhe një votus dyshe qujtur inteligent që e di për kënë kam e votu dhe pse kam e votu për to. Unë si votu si ri e shëvetën që kam e mujtën me dalue cila është e mira, cila është e keqë dhe kam e mujtën që me qenë një njëri ma aktiv në tarmën e afërt edhe që me mujtën edhe une si individ po dhe si një kolektiv me është ta ma I ma me posën efekt e këtë qeveria të institucione ma të lorda që me ndryshu gjithmonë për të mirë shoqërinë. Në këto takime të cilat kemi mbajt, na kemi zgjedhur dy çështje. Çështja e parë ka qenë abuzimi verbal dhe fizik ndaj nxënësve dhe mësimdhënësve. Gjithashtu ka qenë edhe përfshirja e nxënësve me mbulesë nëpër shkolla, e cila është, domethënë, është në ndaluar. Kjo ka qenë një çështje shumë e rëndësishme për shkak të se janë kufizuar disa drejta të nxënësve nëpër shkolla. Ky projekt, projekti Votuesit e së Ardhmes është shumë I rëndësishëm. Për shkak se ka shumë probleme dhe ne kemi nevojë mi shpreh ato, gjithashtu kemi nevojë mi shpreh tek autoritetet në mënyrë që ata me na ofru mundësi për zgjidhjen e këtyre problemeve. Jo vetëm këtyre problemeve që kemi zgjidhur na si çështje që na u kanë tokë diçka më të rëndësishme, mirë po edhe shumë problemeve të tjera të cilat gjente si në shkollën tonë, ashtu edhe në gjithë Kosovën. Komunën tonë u ndom në dy grupe, ku njëri grup kishte përfaqësoj infrastrukturën, kurse tjetëri aktivitetit jashtëmësimore. Unë isha zgjedhur si kryetari grupit për aktivitetit jashtëmësimore, andaj shos se rëndësia e këtyre aktivitetit është mjaft e madhe se duke parë edhe një për kundër aktivitetit jashtëmësimore, po zhvillojmë edhe infrastrukturën edhe shumë gjëra tjera të cilat I për këtë shkullave tona. Dhe luftojnë edhe më shumë për realizimin e kësoj rezolute, nga se si gjithjet edhe mësimi përveç anës të rike ka dhe anë në praktike e cila dojtë zhvilluat më shumë. Andaj, mendoj se aktivitetit jashtëmësimore do të zhvillojnë më shumë mësimin, do të zhvillojnë relaksin, do të zhvillojnë përqendrimin e nxënësve në mësimet të cilat I merren në shkolla dhe po ashtu përmes tyre mund të shohim edhe zhvillimin e shkollave tona, siç është edhe përmirësimin e infrastrukturës, siç po munduam edhe ne me këtë aktivitet që ta bëjmë atë. Në kontinuitet këtyre 5 vjetëve, më ka ra me taku edhe shumë të rinj cilët më kanë të regu që kanë qenë pjesë e votuesve të Ardhmes. Edhe kanë marë tash jënë ose jënë studenta, ose jënë të kyqën në organizata studentore, ose ndoshta në forume, disa për tyre në forume rinore të partive politike. Njoni për tyre është kryetar I forumit rinore të një partijës politike në Kosovë. Kërë që është një knaci e madhe, kërë e shesa shumë I ka bo për shtypje atyne dhe me të vërtet besojnë
në atë çka e kanë mësuar si pjesë të projektit. Do tash kur e paramendoni numër rreth 42,000 në zonës, në periudhë 5 vjeçare, të cilët janë pjesë e një edukimi edhe tregimi që e then një stereotip e një shablon të veprimit e të mendimit në Kosovë, normal që e njën vetën jashtëzakonisht mirë, që ke mujtë me qenë dyqysh pak pjesë e diçka një projekti aq të madhë. Se jam angazhu në këto projekte, është që të gjitha ato ide të cilat i kam pasur më parë, ti shfaq dikut ku mund të marrë përgjigje për këto probleme, jo vetëm të mbesin në kokë si kur ide. Për këtë arsye jam angazhuar tek projekti Votuesit të së Ardhmes, dhe besoj se në të ardhme këto ide tona do të dëgjohen dhe gjenerata të cilat do vinë pas njëve do kenë, le të themi, një shkollim më të mirë ose kushte më të mira se sa që i kemi pasur ne. Ka pa dy probleme, infrastrukturën edhe psikologë. Grupi im pikërisht ka pas temën e psikologëve në shkolla, duke pasur parasysh udhëzimin administrativ dhe kurrikulimin tashmë që është bërë për shkollat e mesme dhe të ulta, duhet pa tjetër të ketë pedagog edhe psikolog në shkolla. Kështu që duke u nisur nga vetë ligje që e ka shteti jonë, ne kemi marrë si shembull, kemi marrë si temë psikologët në shkollë. Duke filluar pikërisht këtë temë, e kemi bërë dhe takimit e tjera të cilat kanë qenë në shkurt, pastaj vetë delegatët pa stafin e KIPRED-it kemi mbajtur mbledhje, gjatë të cilave e kemi hartuar edhe draft rezolutën, pastaj e kemi dërguar, edhe sot është mbajtur mbledhja e takimit informativ për mbledhjen përfundimtare që do të mbahet në parlament, duke paraqitur rezolutat të cilat shpresojmë se do të pranohen dhe do të miratohen si rezoluta. But we said, for example, 15 or 20 minutes for the night. Let's stop some ticket discussion. Let's move 15 minutes after the resolution. Mbledhjet, takimet dhe debatet nuk u ndalen për një vit të tërë. Jina në tonë se të zhjetë në shëmbullor. Janë momentet e fundit para një takimi të madh që do të ndodhë në institucionin më të lartë shtetëror, Parlamentin e Kosovës. But it includes your resolution because tomorrow they will also have të ngrapa për mbajmë mbledhjen, do të thon takimin final para prag, do të thon para mbledhjes që kemi nesër në parlamentin e Kosovës, po diskutojmë për mënyrën se si çka më shkurrjedha e këtij takimi, do të thon po bëjmë prapërsisht pikat e renditjes që kemi më diskutuar nesër në mbledhje. Ne më praktikisht duke rafinuar ide çka kemi më diskutuar nesër, po prapërsisht e dim na rezultatet që do të thon që kemi punuar gjatë tërë këtyre muajve, do të diskutojmë nesër duke shkuar kështu në votimin për 5 rezoluta që do të jenë, domethënë, më të votuarat, ku pas ato rezoluta do të hidhen në rrugjikim më të lartë, domethënë në instanca më të larta, po diskutojmë se si do të shkojë rrjedha takimet, në çfarë mënyre do të votohen këto rezoluta, kështu më radhë. Të gjithë të busqeshur, po hynë në institucionin më të lartë ligjor. Aty, ku këta të rinë, ndoshta një ditë, do të kenë vendin e tyre të punës. Për kushtimi një veqar i këshillave komunal të rinëve, po prezentohet nga më shumë se 130 nxënës. 16 mars, në nxënësit prej 11 komunave në Parlamentin e Kosovës, janë bledhë, ku ka pas mësafirë të shumë të dhe ku i ka pritë presidenti i Parlamentit Kosovës Zotria Kur Krasniqi dhe ambasadorja shteteve të bashkuara në Kosovë zonja Tracy Ann Jacobson, të cilët i kanë përshëndet në zënsit dhe e kanë përcjell në fakt se si ka shku seanca parlamentare asamblesë këshillave rinore komunale. Në këtë takim zënsit kanë debatu edhe kanë votu për 5 çështjet më të rëndësishme që duhet të ndryshohen në komunat e tyre, për të cilat do të vazhdojnë me punu edhe me arrit qëllimin e punës që e kanë bërë deri tash.
And when I look at you, all of you delegates here, the leadership here, I know that the future of Kosovo is in good hands. I want to encourage you all to continue to be active in political and civic life, particularly the young ladies that are here. I think too often today in Kosovo, women's voices are not heard at the municipal local governance level, and I know that you'll work to change that. Sa dhe shok këtë salë me djemë dhe vajzat e reja që kanë treguar vullnetin nga dishmerin që sot për qenë përfaqësues të gjeneratës së re me dëshirat më të mira që nesër të jeni përfaqësues të popullit të Kosovës, përfaqësues të qytetarëve të Kosovës, përfaqësues të demokracisë që avancuar në Kosovë. Tash jemi të mbajtë seancën e parë dhe më thënë të asamblisë këshillave vendore komunale, ku jemi të bo prezentimin e këtyre e rezolutave cilat kemi punu gjatë tërë këtyre muajve, po bët tani për tani dhe më thënë për bët prezentimin e rezolutës infrastruktura dhe besojmë që do të shkoj qatë shmirë si që dhe ja ka fillu. Član sam odbora za pisanje rezolucije o van nastavnim aktivnostima i ovdje sam da istaknem važnost ove rezolucije i da njeno izglasanje će biti jako dobro za naše potrebe, za potrebe mladih. U našoj opštini van nastavne aktivnosti su svedene na minimum. Uglavnom se svodi na formalno školstvo i odlazak kući. Jako je bitno da se organizuju ili sportski ili kulturni događaj, međutim ističemo da nema nekih financija, nema osnovnih sredstava, nema objekata ni za sportske programe, ni za kulturne, pa ovom rezolucijom smatramo da će biti bolje i ovdje smo da izglasamo i da podržimo ovu rezoluciju. Još malo pa dobijem pravo na glasanje, što mi je jako drago. Želim da svi koji napune 18 godina ne plaše se da glasaju i da ne smatraju jedan glas neće ništa postići, već da svi zajedno možemo mnogo da postignemo, da se čuje glas mladih i da naše potrebe budu ispunjene i implementirane. Unë pak më herët e prezentova rezolutërët infrastrukturës. Na është do është një vjeti tërë që do më dëntarime përmisimet shumëta që të arrim diri të këfundi i draft rezolutës. Këtë rezolutë e kanë pasur edhe do më dënë komunat të tjera. Mirë po, përshka këtë arsujet të kosa të më, është do është këto rezolutat të i bëjmë bashkë. Edhe do më dënë, në një farë mëre, kemi paraqitur problemet që ne kena në shkollë, edhe në fund shpresojmë që këto problemet të zgjidhen edhe më shumë, edhe më shpejt, në mënyrë që kemi cilësi më të lartë të arsimit. Radi dodatnog edukovanja. I htjela bih da kažem da se slažem da je potrebno više prostora za te aktivnosti koje bi izbeđivila. What was the feeling? Pa, osjećaj je prelepo. Posle napornog rada konačno doći ovde i konačno pokušati da uspemo u tome što smo radili već tako dugo vremena. Bilo je naporno i složili smo se jednoglasno da radimo o vanastavnim aktivnostima. Tako da sad ćemo da vidimo, imamo priliku da izglasamo našu rezoluciju. Pas më shumë se 3 orë debate dhe diskutime të zjarta, disa rezoluta morën aprovimin e duhur. Na nuk po dojmë këto rezoluta me met një fletë e cila harohet edhe na nuk mërim rezultat.
E kjo është shumë e rëndësishme, pa që të rritë, po dojnë rezultat. Po atyre duhet vazhdimisht me ndihmu që mos më ra pjesë ose prej e një mentalitetit ton, e cili është dekurajus, edhe nuk e inkurajon veprimin individual, apo pak ma masiv edhe aktivizmin qytetar. E këtaj, më thonë, kur ti sheh këtë gjenerat, apo brez qaq të ri, e sheh që aty ka potencial të jashtëzakonshëm nëse vazhdimisht punohet me ta, që me fillu me transformu pak edhe me i hek pri kolektivizmit defetist që ekziston të na. Dhe me dhe njështë du të me pas besim në veti, edhe ndryshimi fillon pri gjdo njonit individualisht, gjdo individit individualisht. Dhe ata du të me qenë grup cilë të mujnë me influencu në vendet e tyre, vetë banimet e tyre, e një ditë edhe në krejtë Kosovën, për nuk bon me ilion. Dhe me thonë, ajo performansa në kuvend Kosovës duhet me qenë përfundimi një etapës edhe fillim i një tjetërës për me i najtë afër. Për pikave të rendit ditës sajmë vedhe, ka qenë edhe votimi për rezultat dhe më panë cilat janë matë mira. Kemi pazi se i 9 rezultat në binë 9 qeshe cilat në e kemi zgjith, mirë po vetëm 6 prej tyre dhe më panë kanë shku në votim, 3 prej tyre nuk kanë shku, ato që cilat nuk kanë shku në votim kanë qenë edukimi shëndetësor, abuzimi fizik dhe verbal dhe mekanizmat e përfshirjes të rinjve për përkraje sistematike. Pastaj e kemi bëhë votimin për 6 rezultat cilat nuk kanë dokë ma tajstyshme për mua aprovu, ku mas shumë të vota ka marë ka marë rezulta aktivitetet jashkullore, pastaj ka qenë përshirë anëzës dhe me mbulesa në përshkolla publike, vendosja këshiltarve apo psikologve në përshkolla, infrastruktura në shkolla dhe cilësi arsimit. You saw today, these were fantastic students, very talented. It's been a wonderful experience. I think that this is sustainable, and I think the idea of the municipal youth councils is so important, both in the United States and in Kosovo, that this kind of involvement of young people in democratization, it's not going to stop. It's going to grow, and it's really important. Yeah. Our own university, our center is an endowed center for Russian, Eurasian and East European studies, a kind of regional area studies center. And we've done several other projects with the University of Pristina, but this is the first time we've actually worked with a youth project like this. The excitement, the energy is so wonderful. Gjithë kjo punë e madhe 5 vjeqare, kishte me qene pa mundur, mos kishte me qene grant i departamentit shtetit, dhe nga partneriteti me Arizona State University. Ata, une vetë, masi që kom jetu në SBA gjatë, mu ka dëshmu personalisht që me këtë ndihmë mundet në Kosovë qaj shpirti aktivizimit individual, qytetar, me fillu me linde dhe në Kosovë. E tash, këto 5 vjetë ka qenë rezultati një bashkëpunimit shkëllqyshëm edhe një përkushtimit SBA-ve me pa një Kosovë tjetër, një Kosovë ma aktive, edhe një rini ma të dishme dhe ma aktive.